Çfarë ka porositur prap motra ime që jeton në Greqi këtu nga Anglia. Siç e dini dhe juve, këtu në Angli janë më të lira gjërat, rrobat edhe çantat e të gjitha se sa janë në Greqi. Që kështu më thotë mua t'i porosit edhe t'ia dërgoj unë atje. Edhe pastaj më bë mua të zihem me burrin se ai mendon se i kam porositur unë për veten time. Ja, të shohim se ç'porositi kësaj radhe. Shikojmë. Ta hapim. O, gjëra të mira, gjëra të bukura. Paska porositur. Wow! Po që bën zgjedhje të bukura. Po që bën zgjedhje të bukura kjo motra ime tani të Ja se si duket, shumë e bukur, tani për pranverë verë, edhe nuk është shumë e madhe, edhe shumë e voçkël nuk është. Perfekt, qenka, bravo, bravo, ça tjetër ka? Ç'ka porositur dhe ca cicimbokra të voçkla këtu. Nuk hapet e, s'ka. Ja, tani të shoh. Ah, që kanë vathë. Të bukur që kanë edhe këta shumë të bukur. Shikoni, shumë të bukur. Dhe kjo është, që t'i futi brenda. Bravo, motrushe. Shumë të bërë. Tani të shikojmë se si do t'i dërgoj. Apo do t'i bie.